edhe ky djalosh nuk dorëzohet lehtë. Ai ka një sfidë shumë të fortë me veten dhe zërin e tij. Do t'ja zbulojmë historinë pasi të shohim nëse do të fitojë këtë sfidë apo jo. Quhem Fabio Agjio, 22 vjeç, jam nga Fushkruja. Kam mbaruar studimet e larta në degën e infermierisë përgjithshme në Durrës. Për momentin nuk e ushtri profesionin tim, por punoj si koordinator i vullnetarëve në një organizatë jo qeveritare. Puna që unë bërë momentalisht nuk ndodhet në Fushkruj, por në Tiranë, dhe unë jam i detyruar të bëj rrugën çdo ditë vajtjardhje. Muzika për mua është një hobi. Unë që në moshë të vogël kam qenë pjesë e ansamblit të Krujës dhe pozicioni im ka qenë valltar, por shpeshherë dhe kam kënduar. The Voice nuk është një territor krejt i panjohur për mua, por duke marrë parasysh skena aq e madhe, gara po ashtu, gjithë kjo eksperiencë kthehet në sfidë për mua. Unë shpresoj që të ecim me hapa të sigurt. Jam shumë i lumtur, jam shumë emocionuar dhe akoma nuk po arrita kuptoj se çfarë po ndodh me mua realisht. I'm jealous of the rain that fall upon your skin. It's closer than my hands have been. Oh, I'm jealous of the rain. I'm jealous of the wind. Bravo, Fabio! Dai, Alma! That ripples through your blood. It's closer than your shadow. Oh, I'm jealous of the wind. Pse s'kualifikojni kështu, ma nuk lejohet festimi masit mërë trajneri më burë. Nuk lejohet. Po nuk lejohet më burë, po pse na prishni planet shumë më burë. O, zërë. Si t'ja bëjnë të shumë? Hajde për Gjapon. Duhet me bërë kërkes në parlament, a na prajnojnë, a s'na prajnojnë. Unë paska. Si quaj? Fabio. Fabio, dhe na vjen? Shkruja. Na Fushkruja. Hajde, Fabio, hajde. Fabio, automatikisht je në ekipin e Jonidës. Bravo. Njësërë, njësërë. Qa përnë ndërë të meritove. A i ka arsye të fort pse qanë. Tani, është momenti të zbulojmë historinë e ti. Bravo, shumë urime. Ore, ma të rego pak të historinë e ikes të ndë të zëri dikur. Si ka qënë? E, ja ku jemi sot. Po pra, e marve, shqetësou, je mirë, je në The Voice, mos qaj më, atë piqët. Atëherë, si ka qënë, kur të ka ikur zëri ty? Para 4 vjetë. Po, a? Tuk nuk shumë. Okej. Ikën kortat edhe mu dëshë të kuroja për 2 vjetë. Në kohë që tani, je shëndë verë në The Voice. Top. Me si dridhin. Unë natyrisht nuk i uroj njeri u që ti ki zëri, por realisht kjo pjau. Wow. Shurë, për zotu. Të beton, kam sinqerisht. Kjo zemre i. Kjo zemre po, të uri qik zemre.
Aral Subate Mure. A du? Mire, shmamur me nga, ishte pak i ngoftë, ash pak i ngoftë. I emocionum shumë vetë, shumë kristal. Qire nuk e i kjetë pasha zotë, jo ma, shumë i emocionum. Në sens në gjyrën shumë bukur, vetëm me ato ngaftësinat nuk ma mushe pak me anë. Ishte dhe materiali ti. E prishi kur festoj, e prishi kur festoj. Nuk lejohet festimi. Me ty duhet një shru dru. Si dru mu? E din ti që në futbol s'lejohet heqja fanelës. Mërka të ndërë. Hajde, hajde. Plotsojna, dan na dan. Omyllet ekipi.